Një krim brenda familjes tronditi Tiranën mëngjesin e kësaj të enjteje. Ngjarja e rëndë ndodhi në zonën e freskut në kryeqytet në rrugën Xhon Belushi, ku Vehap Cami, 63 vjeç, vrau me armë zjarri vëllain e tij Lulzim Cami, ndërsa më njëherë më pas autori i dha fund jetës së tij. Banesa ku jetonte me qira viktima ishte dykatëshe. Vehabi pasi është ulur me të vëllain për të pirë kafe në katin e parë, në momentin që kanë qenë vetëm, kanë nxjerr pistoletën ku ka qelluar për vdekje atë dhe më pas ka qelluar dhe veten. Të shtonat janë dëgjuar nga familjarët e cilët kanë lajmëruar fëmijët dhe policinë. I dëgjova unë të i bërtit, që bërtistin gratë kur i jetën nuk e di as gjëzbi. Me qira ki vlaji nuk rinë këtu, nuk e di kur rinë. Erdi në mëngjes edhe nuk çfarë kanë nukti. Si pas policis, krimi ndodhi në shtëpinë e Lulzim Camit rresore 7:40 minuta, dy vëlejzërit më origin nga Dibra, mesohet se prej kohesh kishin konflikte për shkak të pronave. Konkretisht mesohet se vëlejzërit kishin një debat të hershem për një tokë në fshatin Tërbaç të Dibrës.